Çdo kush prej neve ka nevojë me shpreh solidaritetin e tij me tjetrin. Shembull, këtë ditë e ftofta dimri. Nëse keni një kojshi fukara, që e din se ka gjendje në vështirë, veç mi thonë, mi trukin derë, selamu alejkum, si ki halë me kojshi, a ki nevoj në diçka me të një mu, a i ndësha kejti ka, a më vetë momenti kur ti ja thua, selamu alejkum, si ki halët, a ka nevoj me diçka me të një mu, a ti i duke si kose me apazon, kejtë shkupi. Nuk ka moment ma të gëzum për te se sa qaj moment. Kur gjo si dhoj e ti? As dru i dhoj, as pare i dhoj, as ja pakuj të rrimën, as ja dhoj një ngroftore, kur gjo si dhoj, i dhoj, a ki nevoj për ndim. A i staron kur, edhe normalisht fjale jote, pas taj të ajnjeri ka me qenë përherë e pranishme. Që kjo është fe, që këtë neve në emson feja islame praktikisht, pse na e kemi haru edhe se bëjmë s'na ka faj kërkosh. Ama kështu është muslimoni edhe kështu du të me qenë muslimoni. Mu halol me pas gajlë edhe halë me pas gjendjen e koshive të vetë, akrabave të vetë, njëzve që ka përrethi, spaku, kur bi ishtin krevet, nodën e ngroft, nëse s'mun është kur gjohë me bo, Allah, një mëj atyve familjeve të varfuna, familjeve të ngrata, atyre që ndoshta s'kan dru, atyre që ndoshta s'kan rrym, atyre që ndoshta s'kan shëndet, atyre që ndoshta s'kan roba dhe tezha, halli njerëzve është lloj lloj. E jo ti me thonë, vallaj, unë elhamdulillah për veti mirë jam, groft jam, kam me hongër e me pije për tjesë e kam gale. Kjo nuk është pjesë e ahlakit të muslimonit edhe sjellës së muslimonit.